Përshëndetje të gjithëve. Faleminderit shumë që na jeni bashkuar në këtë takim. Është kënaqësi që jemi sot midis një pjesë të pensionistëve të qytetit të Durrësit. Ju urojmë mirëseardhjen dhe kryeministrit, ministrit dhe zëvendës ministren, dhe sot fakt do të kemi dëshirë që të bëjmë një diskutim të hapur me ju për sa i takon pensioneve, çështjes e pensioneve dhe planit të ri që ka qeveria shqiptare për pensionistët për vitin që vjen. Këto dy javë kanë shërbyer si një dëgjes midis nesh, unë dhe gjithë deputetët e qarkut Durrësit, kryetarët e bashkisë së Shijakut edhe të Krujës, kanë qenë në terren në takime të përditshme me grupe pensionistësh për të folur për sfidat, për të folur për faktet që ne kemi përpara nesh, por edhe për sfidat dhe për planet që kemi për të ardhmen. Nëse do të rendisim disa fakte, të cilët i kemi ndarë së bashku, kemi kuptuar që pensionistët e zonave të fshatrave për shembull kanë problematika dhe sfida të tjera nga pensionistët e qytetit. Nga ana tjetër, kemi theksuar se që nga 2014 në Shqipëri çdo pensionist i cili arrin moshën 70 vjeç ka një pension social dhe mbështetet nga shteti dhe mund të themi që pensionistët 100% mbështeten nga qeveria shqiptare me pensione pavarësisht kontributeve që kanë dhënë gjatë gjithë jetës së tyre. Një element tjetër i rëndësishëm është indeksimi 4.1% që ne kemi dashur ta theksojmë se indeksimi nuk është rritja pensionit, por është vetëm një mburoj e sfidave me cilët jemi përballur. Ky indeksim ka ndodhur dhe në vitet e tjera, ka pas pandemis, pas tërmetit dhe në vitet në vijim. Do të na sqaroj shumë mirë këto edhe zëvendës ministra teknikisht këto çështje. Nga ana tjetër, kemi bërë të mundur që të kemi dhe disa arritje, e shohim që ekonomia e sot kombëtare ka një nivel tjetër dhe ka një qëndrueshmëri, shohim shifrat e turizmit dhe të industrisë dhe kryesisht biznesi ka një qëndrueshmëri dhe sot mund të flasim konkretisht për të pasur një plan të ri për pensionistët, të cilët patjetër për kontributin që kanë dhënë vendin tonë meritojnë më shumë dinjitet dhe më shumë mbështetje nga qeveria shqiptare. Për të kthyer më tej tek puna e bashkisë, desha që të përmend disa gjëra, më tej pastaj do ja kaloj fjalën ministrit. Ne kur hartojmë një projekt apo kur bëjmë një mbështetje në me realizimin e një vepre në një zonë caktuar, në përgjithësi analizojmë grupet e interesit dhe kush janë ata që përfitojnë. Sot jemi në një lagje e cila është transformuar tërësisht, fal mbështetjes së kryeministit dhe qeverisë shqiptare. Dhe kjo është lagja 18, ku në përgjithësi, si një analizë paraprake që kemi bërë, këtu përfitues kryesisht janë familjet e pensionistëve. Kemi bërë të mundur që me veshjen e pallateve me sistem kapot, të impaktojmë sa do pak faturën e energjisë elektrike, pra ta ulim konsumin e energjisë elektrike. Kemi ndërtuar parkun Vala, i cili nuk i shërben vetëm fëmijëve, por edhe gjyshërve të cilët shoqërojnë ata dhe ndihmojnë fëmijët e tyre në rritjen e nipërve dhe mbesave. Nga ana tjetër, në vitin 2018, në bazë të një ligji të taksave dhe tarifave vendore, është bërë mundur që të hiqen taksat për ndërtesën për pensionistët. Në vitin 2022 kemi marrë një iniciativë me bashkinë dhe këshillin bashkiak, si pasojë tërmetit dhe pandemisë, pasojë që pati në shoqërinë shqiptare, ne në qytetin e Durrësit vendosim që të heqim të gjitha tarifat e pastrimit, gjelbrimit dhe ndriçimit, dhe sot pensionistët japin zero kontribute për kryerjen e këtij aktiviteti në qytet. Patjetër që do të vazhdojmë me iniciativa të tjera. Unë dua t'ju falenderoj për gjithë kontributin që keni dhënë, për mbështetjen që na keni dhënë, por dhe për punën e madhe që keni bërë në dekada, gjatë gjithë jetës suaj për të pasur Shqipërinë atë që kemi sot. Shumë faleminderit të gjithëve, e pakaloj fjalën ministrit për të vazhduar më tej me diskutimin. Mirëdita të gjithëve, nder dhe kënaqësi që jemi bashkë sot këtu, që nga dita pare punësime, prioriteti numër 1 që kryeministri më ka ngarkuar është zgjidhja e sfidës, zgjidhja e këtij halli madhor që kemi në lidhje me pensionistët, pra mbi gjithë situatën që lidhet me shtresën e pensionistëve. Kjo sfidë është nga më madhore që ka çdo vend, aq më tepër për një vend si Yni. Sfida duhet trajtoj të gjitha pasojat dhe të gjitha ato që kanë sjell, pra gjithçka çfarë ka ardhur nga keqqeverisja e viteve të tranzicionit dhe nga gjithçka çfarë kanë qenë politikat gabuara dhe politika dritshkurtra të shumë viteve përpara se sa ne
të jemi në kur qeverisja jon ka marr mandatin në vitin 2013. E them të gjithë sepse duhet të punojmë sot, megjithëse duket sikur kjo është një retorik, po duhet punojmë sot për të metabolizuar një prej situatave më të vështira e cila vjen nga një tranzicion i cili ka pasur një hedhje masive të njerëzve në rrugë, ka pasur një mbyllje masive të shumë prej aktivitetëve të ndërmarrjeve shtetërore të kooperativave, ka pasur emigracion të egër, ka pasur një informalitet, ka pasur papunësi të lartë, gjithë këto fenomene të tranzicionit të vështirë shqiptar, të gjitha këto viteve që ju e mbani mend, të gjitha kemi parasysh deri prag luftra civile, konflikte brenda nesh, piramidat, pra situata shumë të rënda ekonomike me pasoja shumë të rënda pra për ekonominë e vendit. Të gjitha këto japin efekte sot. Këto ishin natyrisht ndikues direkt në ato vite, edhe për politikat e qeverisë të atyre viteve që ndërtuan një skem kafaz edhe për pensionet, duke i ndaluar ato mbi një tavan prej 24.000 lek, sepse vun një kusht i cili thoshte që nuk mund të kishte më shumë se dy herë pensioni minimal çdo pensionist, pavarësisht se sa i kishte kontribuar, dhe nga ana tjetër në një kurth të dytë për ta mbajtur pensionin e ulët, ata llogaritën që llogaritja e shumës e vlerës së pensionit të ishte jo mbi një vlerë e cila dilte nga 75% e pagës neto, por e llogaritur me 3 vitet më të ulta të 10 viteve të fundit. Të dyja këto kurthe të këtij kafazi bën që për shumë vite me radhë pensionet të ishin shumë të ulta dhe më maksimalisht të larta deri në 24.000 lekë. Reforma e vitit 2014 që ka ndërmarrë qeveria Rama, dhe që mund të tingëlloj si larg, po që në kur punohet me reformat e pensioneve, punohet për dekada, punohet për shumë vite më pas, punohet që efektet të vilen, të mira, të vilen shumë vite më pas, deri dhe breza më pas, efektet e kësaj reforme dhanë me njerë rezultat dhe patëm një rritje të pensionit mesatar mbi 19.000 lek sot që flasim, që është një vlerë e cila të paktën është mbi atë që është i konsideruar si minimumi etik në vend. Kemi sot mbi 260.000 pensione që janë mbi 18.000 lek, kemi sot mbi 65.000 pensione që janë mbi 30.000 lek, kemi mbi 30.000 pensione që janë mbi 35.000 lek. Dhe është një pra pensioni mesatar i 705.000 pensionistëve, pra është një shifër e jashtëzakonshme e shtuar në vite sepse jetëgjatësia është rritur dhe shqyr që është rritur dhe numri i pensionistëve që dalin dhe që regjistrohen për vit për lidhur pensionet të reja rritet, pra ky numër rritet, mendoni që 190 euro pra është sot pensioni mesatar i 705.000 pensionistëve. Sfida e dytë që ne duhet merremi është një treg pune i cili sot na ofron thuajse pak mbi një pag për një pensionist. Dhe kjo është një nga raportet më të vështira për të arritur për të pasur një skem pensionesh që të mund përballoj mjaftueshëm pagesat. Është i pamjaftueshëm për përballuar pagesat. Ndaj ne paralel jemi investuar fuqimisht për tregun e punës, ndaj ne jemi investuar shumë për arsim profesional, ju na keni dëgjuar, na keni parë, po investojmë për shkollat, arsim profesional e tjerë. Ndaj ne jemi investuar shumë për paga dhe për modernizimin e shtetit, se pa këtë element, pra nëse ne nuk e rrisim raportin e pagës me pensionist, pra na duhet të rritemi mbi një pagë për një pensionist, pa tjetër, sa më shumë që të mundem, në mënyrë që ne të bëjmë të mundem që deficiti i pagesave për pensionistët të jetë sa më i përmbajtëshëm, sa më i ullët. Gjithashtu, sfidë tjetër që është dhënia fund e gjithë peripecive të atyre rasteve që nuk janë pak, do jenë 40.000, mbi 40.000 në vitin 2025, do lidin pensionet reja, të cilëve do e njohim në mënyrë automatike të gjitha vitet e para 1994 si për kooperativa, si për ndërmarrje shtetërore, pra ata që lidhin pension të ri në vitin 2025, do e njihen automatikisht pa gjyqe, pa peripeci, pa asnjë ankesë vitet e pa njohura deri tani për shumë nga ju të kësaj periudhe. Dhe kjo do japi një lehtësim të madh. Tani edhe dy llafe në fund për t'ju shpjeguar nga ana ekonomike si ministri i ekonomisë i vendit që
vetëm për t'ju dhënë një shembull, indeksimi i vitit 2023 që ishte 8.6% për shkak se inflacioni në atë vit ishte shumë i rënduar, kishte një efekt direkt gjatë atij viti buxhetor prej 130 milion euro. Tani, po ta kapim, vetëm ky indeksim ka efekt në vitin 2025 prej 140 milion euro që do jetë në shumën e atyre kostove që ne duhet kemi për të bërë gati pagesat tuaja. Nga ana tjetër, janë 270 milion euro tjera që janë kompensime, trajtimet veçanta, invaliditeti, ish ushtarakët, minatorët, të cilët janë aty, është një vlerë e cila mbetet vit pas viti, që do t'i shtohet kostot të vitit dhe po e marrë shumë vitin 2025. Po ashtu, në vitin 2025, duhet ju bëj një logari shumë thjesht, sepse ju keni administruar, përveç se shtëpitë tuaja, përveç se keni qenë kudo dhe keni dhënë eksperiencën tuaj kudo në shtete, kudo në ekonomi, në ndërmarrje e tjera, pa jeni njerëzit më me eksperiencë më të mençur, prap llogari Olimbi është një gjë që duhet të na vi në vesh dhe ta kuptojmë se për çfarë bëhet fjalë. Dhe vetëm efekti i indeksimit të si vjetshëm që ne bëm, ai indeksimi që na akuzuan se u tallëm e tjerë, është rreth 100 milion euro për vitin 2025. Pensionet e reja që do lidhen në vitin 2025 do jenë dhe rreth 50 milion euro tjera. Indeksimi i prillit i vitit 2025 do e quajmë për gjysmën viti, është rreth 50 milion euro tjera. Bonusi i vitit të ardhshëm, pra se ne do kemi një bonus substancial të rëndësishëm si vjet, dhe ky bonus do trashëgohet vitin e ardhshëm, do jetë dhe rreth mbi 100 milion euro tjera. Pra, kemi deficitin e skemës, pagesa tuaja, minus kontributet që është rreth 200 milion euro. Kemi 300 milion euro që u përmënda, kemi dhe 270 milion euro që janë kompensimet, vetëm këto që ju përmënda janë 770 milion euro për vitin 2025, që ne të mbajmë ritmin me të gjitha politikat në të mirë pensioneve që kemi bërë. Dua që të mos harojmë të gjë që është e gjitha në ngarkim të buxhetit të shtetit, dhe këtu janë kumulative të gjitha ato që janë bërë edhe në vitet e mëparshme. Në vitin 2022 ka qenë 9.6% indeksimi, pra duhet të kuptojmë që është një sforco e jashtëzakonshme nga njëra anë, pra gjithë e shkuara që është sot në tavolinat tona, nga ana tjetër është e sotmja dhe është ekonomia e vendit për cilën do flasim më pas edhe besoj kryeministit. Faleminderit. Mirëmëngjes gjithëve. Është vërtet shumë kënaqësi që jemi sot këtu. Kemi në fakt pothuajse 2 javë që bëjmë takime të rregullta me pensionistët. Dhe është ajo që tha ministri, përveç se një sfidë profesionale, është gjithashtu dhe një sfidë personale, sepse unë personalisht kam jo vetëm prindrit, po edhe gjyshrit që i kam pension, dhe pyetja më e shpesh që mbëjnë gjithmonë, edhe për shkak të detyrës, është po pse nuk rriten pensionet? Kur do rriten pensionet? Sa do jetë bonusi? Dhe gjatë gjithë dy javëve, pikërisht, njëtën bisedë që kam bërë me ata vazhdimisht, njëtën bisedë jemi përpjekur që të bëjmë me gjithë pensionistët e nderuar që kemi takuar, t'ju shpjegojmë sa do pak mënyrën se si funksionon skema e pensioneve, nga vijnë të ardhurat që furnizojnë skemën, si e bëjmë rishpërndarjen në formën e shpenzimeve. Dhe përpara se të flasim për gjithë masat afaqshkurtra, masat afaqgjata, bonuset, si do rriten pensionet, sa do rriten, është shumë e rëndësishme që ju ta kuptoni në fakt mënyrën se si funksionon skema. Fillimisht, parimi kryesor, ajo që kemi thënë në çdo takim, është parimi kontributiv. Pra, të merret mbrapsht pikërisht ajo që është kontribuar ndër vite, që ju keni kontribuar ndër vite me punën dhe me djersën tuaj. Dhe këtu ka dy elementë shumë të rëndësishëm që ndikojnë masën e pensionit, pra atë që ju merrni sot. Jo vetëm vitet që keni kontribuar, por edhe masa. Pra, mbi ç'bazë, mbi ç'pag keni paguar kontributet e sigurimeve shoqërore. Është tjetër gjë të përmbushen vetëm vitet minimale të përfitimit pensionit, pra 15 vite, dhe të jenë paguar këto kontribute mbi një pagë minimale, dhe ky është pak a shumë pensioni minimal, pensioni i bazuar në konceptin kontributiv, dhe tjetër gjë, punosh 38 vite, pra plotësosh vitet e plota për përfitimin e pensionit dhe ndërkohë ti paguash kontributet jo mbi një pagë minimale, por mbi një pagë më të lartë ose mbi pagën maksimale që është përcaktuar për efekt kontributeve të sigurimeve shoqërore. Pra këto janë dy elementët thelbësor që përcaktojnë masën tuaj të pensionit. Nga ana tjetër, për t'ju përgjigjur edhe pyetjeve të shpeshta që kemi marrë ne në këto takime, po mirë, pensionet pse nuk rriten ose pse nuk rriten pak më shumë se që janë rritur
ditur dhe këtu ministri i përmendi gjithë rritjet, gjithë indeksimet. Unë do doja të shtoja në fakt që viti 2022 ka qenë një vit ku janë dhënë jo vetëm indeksimet dy herë për shkak të rritjes së lartë të çmimeve, por janë dhënë tre bonuse në masën 30.000 lekë secili, janë dhënë dy bonuse në fund vitit, 50.000 lekë që është bonusi i zakonshëm që ju përfitoni dhe një bonus tjetër në masën 80.000 lekë. Dhe gjitha këto në fakt ka një faturë të lartë financiare dhe gjitha në fakt gjenerohen pikërisht nga ato të ardhura që thamë. Pra sa paguani ju, sa paguajnë gjitha ata që janë pjesë e tregut punës për të furnizuar me të ardhura skemën e pensioneve. Dhe kjo është shumë e rëndësishme dhe me reformën e vitit 2014 që përmendi dhe ministri, dy gjëra shumë të mira u bën. Së pari u rrit numri i kontribuesve kundrejt skemës me rreth 290.000, pra rreth 300.000 kontribues të rinj, dhe nga ana tjetër u sigurua që pensionet të lidhen pikërisht me masën kontributive. Pra, pensionet para vitit 2014 nuk reflektoni në mënyrë të drejtë për drejtë vitet e punës apo masën se sa kishit kontribuar ju kundrejt skemës. Pas vitit 2014 u bë kjo lidhje e drejtë për drejtë dhe për çdo vit për pos asaj që merrni si bazë, pra si pension bazë, për çdo vit pune të kontribuar kundrejt skemës, ajo u lidh me masën 100, me masën 1%. Pra 30% më shumë nëse keni punuar për 30 vite dhe kështu me radhë për çdo vit kontribut shtesë. Pra kjo ishte ose më saktë këto ishin ndërarritjet kryesore të reformës të vitit 2014. Diçka tjetër që ne në fakt e kishim mbartur dhe që u reflektua në këtë reformë ishte edhe për gjithë ata pensionistë të cilët vijonin dhe punonin edhe pas moshës daljes në pension dhe mbesoni janë të shumë të pensionistët të cilën moshën 65 vjeç sigurisht ndjehen ende të rinj dhe duan të vazhdojnë që të punojnë. Në skemën e vjetër të pensioneve, ata merrnin vetëm 4% në formën e bonusit të për çdo le të themi për çdo periudhë kohe të cilën ata punonin mbi moshën e pensionit dhe në reformën e vitit 2014 kjo masë u rrit në 6%. Ndërkohë në vitin 2022 ne bëm edhe një këshillim kombëtar, pra në rang kombëtar për të pyetur jo vetëm pensionistët, por gjithë qytetarët se çmë ndonin në lidhje me politikat e qeverisë. Dhe aty u bë një ndryshim shumë i rëndësishëm që lidhet drejt për drejt me skemën e pensioneve, që ishte marrja para parasysh e gjithë kontributeve të gjithë pensionistëve që punojnë pas moshës pensionit për të vetë punësuarit që vijonit merrnin dhe pensionin dhe kontribute që derdhin kundrejt skemës. Dhe pikërisht ajo që duam të adresojmë me reformën e re është që këtë përfitim ta kenë gjithë pensionistët, por mos përfitojnë vetëm atë 6%, por në mënyrë të drejtë për drejtë, ajo që ata kontribojnë pas moshës së daljes në pension, të reflektohet në mënyrë të drejtë për drejtë dhe te marrja e pensionit. Pra çdo kontribut që ata do të derdhin pas moshës së daljes në pension, do t'ju llogaritet njësoj sikur ju llogaritet për vitet para daljes në pension. Kjo është sigurisht edhe për të adresuar këtë problematikë që është ngritur vazhdimisht nga pensionistët, por njëkohësisht edhe për të rregulluar gjithë ato problematikat e tregut punës për shkak të mungesës forcës punëtore. Një tjetër element shumë i rëndësishëm i reformës të cilën po ndërmerr qeveria është edhe njëja automatike e viteve të pensionit për gjithë ata qytetarë të cilët përpara vitit 93 kanë punuar ose në ish kooperativat bujqësore ose në ish ndërmarrjet shtetërore, atyre të cilëve do t'ju lidhet pensioni pas hyrjes në fuqi të këtij ligji, sigurisht vetëm me një vërtetim të thjeshtë, pra një certifikat që vërteton nëse ata kanë banuar në fshat apo në qytet, do t'ju njohet në mënyrë automatike periudha në cilën ata kanë kontribuar, duke më njanuar kështu kostot e larta të gjyqeve, duke më njanuar gjitha ato peripecirat, pasi dhe gjyqet përveç kostove financiare zgjasin shumë edhe në terma kohor me nga 2-3 vjetë, gjithë që i pengon të pensionistët që të bënin qoftë lidhje në pensionit në ko, apo qoftë përfitimin në gjitha atyre benefiteve që i kishin siguruar në përmjet punës atyre. Nga ana tjetër, ne po shohim edhe
eksperiencat më të mira evropiane, të vendeve më të zhvilluara për të kuptuar se si i kanë ndërtuar ata skemat e pensioneve për të marrë parasysh jo vetëm stadin e zhvillimit ekonomik, por edhe gjithë faktorët e tregut punës, të cilët ndikojnë në mënyrë të drejtpërdrejtë skemën. Në shumë vende europiane, në fakt, nuk është vetëm skema shtetërore e pensioneve. Shumë vende kanë dhe skema private. Pra, qytetarët kanë mundësinë që të kontribuojnë me punën e tyre dhe të marrin një pension jo vetëm të siguruar nga skema shtetërore, por edhe një pension privat i cili do t'ju mundësojë atyre që të rrisin të ardhurat në moshën e tretë. Pra, po i shohim gjithë praktikat më të mira ndërkombëtare në mënyrë që të reflektojmë ato edhe në skemën tonë. Një element tjetër shumë i rëndësishëm që është luftuar në fakt me reformën e 2014-s është dhe çështja e informalitetit, për cilin dhe kryeministri ka folur shumë këtë ditë. Pra, nëse në vitin 2014 problemi ishte informaliteti në terma të mos deklarimit fare të punonjësve nga bizneset e tyre, ky problem tashmë është i kaluar dhe në fakt shifrat pikërisht të tregojnë me rritjen e numrit kontribuesve. Por një problem tjetër që vazhdon të jetë ende i pranishëm është deklarimi i punonjësve, por mospagimi i kontributeve sigurimeve shoqërore bazuar në pagën e tyre reale, por bazuar në një pagë fiktive. Dhe prandaj në këtë moment po vendoset shumë theksi tek çështja e informalitetit në mënyrë që bizneset mos vazhdojnë ta bëjnë më këtë. Ne kemi dhe shifra të cilat tregojnë që ky problem është i pranishëm, nga 10.000 inspektime që bëhen çdo vit, mbi 60% e tyre rezulton se në fakt kanë probleme me mos deklarimin real të pagave dhe pikërisht ky është momenti që ne përveç se të mendojmë një reformë tërësore të skemës pensioneve, sigurohemi që luftojmë edhe gjithë ata faktorë të cilët pengojnë në mbledhjen e të ardhurave që ne më pas të shpërndajmë në formën e shpenzimeve. Kështu që sigurisht krahas masave afatshkurtra, ajo që përmendi ministri në lidhje me dhënien e një bonusi substancial dhe shumë më të lartë se ai që është marrë deri tani, në të njëjtën kohë mendojmë edhe si do sigurojmë pikërisht qëndrueshmërinë financiare të kësaj skeme, në mënyrë që të rritjen e pensioneve të mos e lidhim vetëm me dhënien e bonuseve, por ta lidhim në vijimësi me kontribute dhe me punën tuaj e cila duhet reflektohet në masën e pensionit. Ju falenderoj shumë dhe tani do ja kaloj fjalën kryeministrit për të sqaruar dhe një herë më në detaj gjithë këto elemente. Shumë faleminderit për këtë mundësi. Jam i bindur që ju e keni ndjekur nga afër këtë diskutim të hapur që ne kemi nisur prej më shumë se sa 10 ditësh tani më në gjithë Shqipërinë për të komunikuar me pensionistët drejt për drejt, sepse në këtë kohë që jetojmë edhe ne si pjesë e kësaj bote, po kjo bota jonë është akoma më ngarkuar nga lumi edhe nga ujrat e zeza të kanaleve mediatike, të ekraneve ku çfarë nuk dëgjon, por ajo që rrallë dëgjon është e vërteta dhe rrallë dëgjon të flitet për fakte edhe të flitet për çështje që janë vërtet çështje thelbësore të rëndësishme për njerëzit, siç është në rastin konkret çështja e pensioneve, për të cilën po të hapësh televizorin, dëgjon lloj-lloj sharlatanësh që premtojnë lloj-lloj çuditësh dhe ndërkohë ngren lloj-lloj akuzash. E prandaj është shumë e rëndësishme që të flasim drejt për drejt edhe të komunikojmë gjërat drejt për drejt në bazë të fakteve. Tani në radhë parë, pse është koha për ta bërë të diskutim? Është koha për ta bërë të diskutim me ju sepse është koha kur ne jemi në kushtet që ekonomia jo vetëm po rritet, por po rritet në mënyrë që ndryshme dhe faktikisht nga kjo rritje ekonomike të gjitha kategoritë e tjera kanë përfituar dhe po përfitojnë.
por përfitojnë në formën e rritjes pagës, por përfitojnë në formën e rritjes volumit të biznesit, por përfitojnë në formën e rritjes volumit të ardhurave. E vetëm një kategori që nuk ka përfituar deri tani drejt për drejt nga kjo rritje ekonomike, është kategoria e pensionistëve. Për të cilët ne kemi bërë shumë gjëra, por akoma nuk kemi bërë atë gjë që ju e prisni dhe që ne e kemi objektiv qysh ditën e parë që mi ulur në tryezën e qeverisë. Që është një rritje graduale dhe e qëndrueshme e pensionave. Po pse na është dashur ne 10 vjet që të bëjmë këtë bisedë? Sepse rritja e pensioneve nuk është si rritja e pagave. Janë dy gjëra komplet të ndryshme. Pagat rriten në bazë të taksave. Pensionet rriten në bazë të kontributeve. Pra, sot se cili për jush merë nga fondi që kryohet nga kontributet e atyre që sot janë në punë dhe që kur marrin pagën, derdhin një sasi të caktuar në sigurinë shoqërore. Dhe ky fond është i pamjaftueshëm për 1001 arsye që kanë bënë me të shkuarën, por edhe për disa arsye që kanë bënë me tashmen. Sepse ndryshe nga pagat, pensionet janë investimi sot për 10, 15, 20, 30, 40 vjet. I kujdo që është në punë. Dhe trashëgimia jonë në këtë pikë është e tmerrshme. Pasi në fillimet e këtij procesi të demokratizimit, ne kemi pasur një katastrofë të vërtet me shkatrimin komplet të gjithë infrastrukturës të trashëguar të prodhimit, qofshin ndërmarje, qofshin kooperativa, dhe kemi pasur një dalje masive në pension në një moshë shumë të re, për shkak se njerëzit nuk kishin ku shkonin. Dhe kjo ka rritur në mënyrë shumë të shpejtë dhe artificiale dhe numrin e pensionistëve, që do thotë numrin atyre njerëzve që ka nevojë për pension. Duke bërë që kontributit të vendosen një raport jo të drejt me ata që përfitojnë nga kontributet pra pensionistët. Tjetra është që deri në vitin 2014, kur ne bëm reformën e parë të pensioneve, disa nga ju me siguri e mbajnë mend, Shqipëria ishte në një situatë totalisht kundër të ardhmes, me një pension tavan që ishte 100 euro, pra ti mund kishe bërë 40 vjet punë, mund kishe derdhur gjitha kontributet, nuk kaloje dot 100 euro. 100 euro ishte pensioni në atë kohë, dhe nga ana tjetër pensioni mesatar i përgjithshëm ishte faktikisht një pension që dilte nga tavani 24.000 lek të reja atëre, me, falni, do në 170 euro ishte tavani, dhe 105 euro ishte pensioni mesatar i përgjithshëm. Një gjë e bllokuar pavarësisht kontributeve. Dhe nga ana tjetër, puna në zez ishte dominante. Në 2014 ne hoqëm tavanin, dhe si pasoj e heqjes tavanit, të gjitha ta që dalin në pension që nga 2014 e këtej ka një pension më të lartë. Pra, një mësus që ka dalin pension në 2010
ka një pension më të ulët se sa një mësues që ka dalë në pension mbas 2014, pavarësisht se mund të kenë bërë të njëjtën punë dhe të njëjtat vite punë. Kjo ka qenë gropa e madhe që hapën edhe për pensionistët si për të gjitha gjërat e tjera, ata që vazhdojnë sot qirën për balkone që do rrisin pensionet do i qenë nga 1000 euro. Ndërkohë që ne kemi arritur sot të kemi rreth 100.000 pensionist që kanë pensione mbi 300 euro. Si pasojë e reformës, kemi arritur të fusim në skemën e kontribute, pra të detyrojmë pagimin e kontributeve shoqërore të rreth 300.000 punonjësve, që ishin komplet jashtë. Dhe sot ne kemi një pension mesatar 190 euro. Pra, ishte mesataria 105, është 190 e pensionit. Thuaj se dyfish është rritur pensionin mesatar, por sigurisht që është pak, dhe mbi të gjitha sigurisht që kemi një mas akoma të madhe pensionistës që ka një pension shumë të ulët. Dhe ky është një problem që ne duam ta adresojmë. Tani, për para disa javësh, u bë indeksimi i pensionit me 4.1%. Dhe juve dëgjuat që u turën të gjithë xhagajdurët e natës, e mbrëmjes, duke thënë, ja si u tallë Edi Rama, ja si u tallë qeveria, ju premtuan urdhër? Të lutem të... Atë keqen vlajt, të lutem të vazhdojun, se qeverinë e kënë punë edhe kur ti e në gjumë. Pra, u bë një bolori e madhe që me demek, kjo ishte e gjitha rritje e pensionit 4.1%. Indeksimi nuk është rritje e pensionit në sensin që ne flasim. Indeksimi është një korrigjim i përvitshëm që i bëhet pensionit për pasoj të inflacionit. Dhe është një llogari me kalkulatrice. E kemi bërë çdo vit, është detyrim ligjor, nuk është në dëshirën tonë a është 4.1, a është 4.3, apo është 3.9, del nga llogaria. Dhe me gjitha të, duhet keni parasysh që ky 4.1 që i vogël, si që është 100 milion euro. 100 milion euro që janë për të paguar plus. Dhe duhet keni parasysh që kemi bërë dy vite më parë, kemi bërë dy herë indeksimin, ligji thot një herë, ne kemi bërë dy herë, sepse ishte një vit shumë i vështirë me krizën që u shkaktua nga fillimi i luftës në Ukrainë, me rritjen e çmendur të çmimeve etj. Dhe në total, sot që flasim, nëse marim efektet e indeksimit, duke përfshirë dhe këtë 100 milionshin, nëse marim pensionet e reja, se ka vazhdimisht njerëz që dalin pension, nëse marim bonusin e fund vitit, nëse marim të gjitha kompensimet që ne bëjmë, kompensime në faturën e energjisë elektrike për të gjithë pensionistët që janë krye familjar, pra ose të vetmuar ose çift, kanë kompensim në faturën e energjisë elektrike. Nëse marrim kompensimet për statuset të caktuara, që janë ushtarak, janë minator, të tjerë dhe të tjerë, invalidët dhe me radhë, miqët e mi janë 770 milion euro. 770 milion euro që janë përtej skemës së pensionave, përtej sigurimit shoqëror. Vetëm deficiti i skemës plus kompensimet është rreth 500 milion euro. Në vit, pra janë shuma jashtëzakonisht mëdha për buxhetin e shtetit. Tani, ju do thoni që këto i dim nuk, ose edhe po si ditëm nuk na interesojnë, se ndërkohë po rriten pagat dhe nes po na rrisën pensionet.
nuk është e njëjta gjë. E para, e dyta, për çdo rritje page, për çdo rritje page, ata që duhet gëzohen të parë duhet jenë pensionistët. Pse? Për një arsye shumë thjeshtë, se nga çdo pagë rritur ne marrim më shumë sigurime shoqërore për të paguar pensionet. Po, sa më të ulta pagat, aq më pak kontribute për sigurinë shoqërore, aq më pak fond për pensionet. Sa më të larta pagat, aq më. Tjetra janë disa që thonë, po mi më hiqë janë i deputetve fare. Pse i marim, pse rizem pagat i deputetve? Të para njerë, pavarësisht se për shkak të një numri caktuar deputetësh, figura e deputetit është bërë zhele, shumica e deputetve nuk e meritojnë fare këtë lloj perceptimi, dhe në fund të ditës pagat për kuvendin e Shqipërisë janë paga për kuvendin e Shqipërisë, pavarësisht se që mund të mendojmë e që mund të themi për disa deputet e për disa tjerë. Por, edhe si kur ne ta pezullonim fare parlamentin e të mernim të gjitha pagat e deputetve, e dini ju se qa ndikimi do kishtë dhe ke pensionet kjo? Kjo do kishtë një ndikim 30 lek. 30 lek. Sikur ta pezullonim komplet, qeverin bashkë me deputetet. 30 lek. 3-0. Dhe, sigurisht që kjo është mohabet kotë, se s'mund të bëjmë hiqë një gjë, e shto një gjë, por kjo është thelbi. Ndërkohë që nga ato paga, përsëri, merën sigurinë shoqërore. Këtu çështja nuk është kështu. Taksat janë të fëmijëve. Sigurime shoqërore janë pensionistëve. Taksat janë për të bërë këtu, ku jemi ne sot. Taksat janë për të bërë ato që foli kryetari i bashkisë. Taksat janë për të bërë shkolla, taksat janë për të bërë spitale, taksat janë për të bërë gjithë llojet e investimeve dhe të gjitha llojet e shërbimeve të shtetit. Taksat janë për të mbajtur në këmbë gjithë trupat që shërbejnë për të gjithë ne. Taksat nuk janë për të paguar pensione. Për pagimin e pensioneve janë kontributet shoqërore. Por, kur ndodh që kontributet shoqërore janë më pak se sa që na duhen, atëre i marim nga taksat. Ja marim të ardhmes për të garantuar të tashmen e pensionistëve, dhe për këtë arsye, po ju them që 500 milion është çdo vit gropa që ne duhet mbushim për pensionet, dhe 500 milion tjera është gropa që duhet mbushim nga mos pagimi i detyrimeve të sigurimeve shëndetësore. Atëre, çfarë duam të bëjmë ne? Për të ardhur tani tek pika që pse po diskutojmë sot, dhe si duhet pa tjetër ne t'ju përfshim edhe ju në rritjen ekonomike të vëndit, që rritet ekonomia, rriten pagat, rriten investimet, rriten të ardhurat, dhe ju të merni diçka nga kjo rritje. Pavarësisht të gjitha diskutimeve që bëjmë dhe pavarësisht gjitha problematika, por ama është shumë e rëndësishme të kuptohet problematika për të kuptuar që çdo qindar që shtohet është sakrificë, nuk është një gjë që nuk është dorë e shtrënguar, kam fjalën. Nuk ka një thes diku apo një shpellë diku me flori që është e mbyllur dhe duhet ta hapim dhe ta derdhim. Sepse nga ana tjetër, çdo pension që rritet, rritet për gjithmonë, nuk rritet edhe për sot. Pra, nuk do të pagosh një herë, do të pagosh ai 4.1% që 100 milion, ai 100 milion që është aty çdo vit. Do bëhet dhe indeksimi vitin tjetër i radhës, nëse ne do jemi në rregull siç parashikojmë me inflacionin, po ai do jetë 50 milion tjera. Po ajo shkon rritet. Atëherë ka dy gjëra për të bërë. Njëra gjë është që ne të fillojmë që tani, në fillim, në fund viti, ju keni marrë çdo vit bonusin. I ka qënë njëni që mani menu, që thoshte do t'i japim gjel për vitri. Ju kujtohet një gjelit që është duke knu si gjysma gjel atje në majtë pengjeres? Po, edhe ju jepte një gjysma gjel atëhere,
edhe ja bënde për gjithë madhe. Ne e rritëm bonusin dhe bëm jo një gjel për dy pensionist, po një bonus 50 euro për se cilin nga pensionistët në rrasi kur janë qift në shpi. Pra nuk merë vetëm një gjel edhe ndaj një krah njëri dhe një kofsh tjetëri. Tani kjo nuk mjafton më. Kjo është shumë e qartë për ne. Nuk mund t'ju themi që prap do merëni 50 euro bonus. Edhe kaq. Dhe e para do t'jemi duke finalizuar dhe do të rrisim bonusin. E fund vitit që do t'jetë çdo vit aty. E dyta, jemi duke parë një plan rritje të pensioneve gradual, duke shtuar ne pjesën tonë, por duke filluar edhe një tjetër operacion për të rritur të ardhurat nga ata që duhet t'i paguin një për një sigurime shoqërore nga pala. Dhe ka akoma shumë rezerva aty, me gjithë se kemi bërë goxha punë, po ka shumë rezervë, dhe prandaj ne e mendojmë që kjo e detyrimeve që burojnë nga ligji për sigurinë shoqërore, pra për pensionet, është njësoj si faturat e energjisë dikur që duhen pagu. Pik, edhe duhen paguar dhe duhen paguar sepse çdo biznesmen, çdo biznes që shmang deklarimin real të pagës për të mos pagu sigurime shoqërore dhe sigurime shëndetësore, ose për t'i pagu ato minimale, vjedh për një pensionist. Se ato normalisht me mblidhen sot, kalojnë të pensionin nesër. Dhe me këtë, besoj me këto të dyja, ne do të arrim që të kemi një kapacitet që të rrisim gradualisht edhe pensionet, përveç bonusit të fund vitit, që thash do tjetë këtë vit një bonus më i madh, dhe do të qëndroj aty për çdo vit. Dhe treta që ne po përpiqemi të kalkulojmë është pjesëmarrja e pensionistëve në përqindjen e rritjes ekonomike. Pra, qeveria ka gjithmonë një projekcion të rritjes ekonomike mbi cilin bën plan e buxhetit. Si çdo familje që thot kemi këto të ardhura, do investojmë të blejmë, nuk e di, një televizor apo një shtëpi dhe do ta paguajmë me këto të ardhurat parashikueme që kemi. Kështu bën dhe qeveria. Dhe përgjithsisht, kur ne parashikojmë një rritje ekonomike, po themi 3%, ndodhë që rritja tjetë 3.1, ose tjetë 3.2, pra mbi parashikimin. Ne duam të ne përshofim si të fusim një kusht që përqindja mbi parashikimin të jetë një përqindje nga e cila të përfitojnë në radhë parë pensionistët. Pra tjetë si një bonus plus i çdo viti për te bonusit fund vitit. Këto e mbaka shumë gjërat që duan të bëjmë. Ajo që do të najabi dorë shumë është presioni shumë i madhë që do të bëjmë mbi kompanit për deklarimin e pagës reale. Sot në Shqipëri pagat reale janë shumë të larta se ato që deklarohen, dhe arsyeja pse nuk deklarohen pagat reale është pikërisht për t'u shmangur taksave dhe detyrimeve shëndetësore dhe shoqërore. I thot punëmarrësi, i thot punëdhënësi punëmarrësit, po t'i jap këto 500.000 lekë me bankë, se deri në 500.000 lekë nuk ka tatim mbi pagën, edhe ajo pjesa që paguhet për pensionin është shumë e vogël, dhe po t'i jap edhe një 300 tjera në dorë, kështu që i ke vetë, bëj çat dush, i ke pa taksa. Dhe ky që i merr bën 2
dy gabime shumë të mëdha. E para merë pjesë në vjedhjen e një pensionisti. E dyta, godet veten se kur del në pension pastaj, i del pensioni i vogël. Dhe kemi mira raste pensionistësh që dalin në pension sot dhe çojnë ankesë ke Institutit Sigurimi Shoqëror e thonë po mirë, si ka mundësi më del mu pensioni kështu kur unë pagën e kam pas kështu. Ti pagën nuk e ke pas ashtu, sepse paga që shteti di për ty është paga që ai pundhënësi ka deklaruar për ty. Ajo që ke marrë me bankë, ajo që ke marrë ti në dorë, se të ka ardhur mirë ta marrësh dhe thu hajt se kemi pa taksa, ajo ka ik. Dhe ajo nuk llogaritet më. Prandaj duhet që çdo punë marrës të kuptoj që nëse bën marrëveshje me pundhënësin, që cati mi japi me bankë, e cati mi japi në dorë, i bën gropën vetes, sepse në fund të ditës pensioni ti nuk i del siç në fakt ka punu, po i del shumë më i vogël. Po ndërkohë ama sot për sot vjedh një pensionist tjetër. Sepse çfarë pensionistët marrin sot është çfarë punojnë ata që janë sot në punë. Dhe e marrin për punën që kanë bërë vetë. Nesër, ata që janë sot në punë do jenë pensionist, të tjerët do paguajnë për ta, për të mbuluar skemën. Kjo është mënyra si funksionon, edhe për këtë arsye, ne do të arrisim shumë presionin mbi kompanitë dhe mbi të gjitha ata që ka një biznes. Biznesi nuk ka në asnjë vënd në Europë, nuk ka asnjë vënd në Balkan, se në Europë nuk diskutohet fare, se në Europë janë taksat, po në Balkan nuk ka që biznesi vogël të ketë zero taks, vetëm Shqipëria ka. Zero taks. Asnjë lek nuk i marrim ne asnjë biznesit vogël për fitimin. Asnjë lek nuk i marrim ne për të vëshën. Zero. Dhe çfarë kemi thënë, çfarë kërkojmë në biznesin e vogël, vetëm të paguaj sigurimet shoqërore dhe shëndetësore. Tani mos pagush as sigurimin shoqëror dhe shëndetësor, duke pas zero taks. Do të thonë, mos pagush për pensionin tat nesër, dhe ndërkohë t'ia vjedhësh sot një pensionisti që pret pensionin, kjo është skandaloze. Është e pa imagjinueshme. Dhe pastaj të gjithë thonë, në më rritja një qik pensionat pensionistëve. Po, ata që thonë rritja një pensionat pensionistëve, du të pysin vetën rratë parë, që paguin ata nga paga për pensionistët tjera? Se aty fillon. Aty fillon. Ti je, ke një dyqan, apo ke një ndërmarje, dhe thonë rritja një qik paga, po ti sa i pagun pensionistëve, nga detyrimi ligjor që ke? Dhe ka dhe i gjë ligji që për taksat ti mund të negociosh për shtetin. Pra mund të bësh një marrëveshje me shtetin, shiko, unë nuk i kam të gjitha sot, po do paguaj 7%, 30% do t'i jap në fund vitit se kështu i kam punët. Për sigurinë shoqërore nuk ka asnjë negociat. Duhet pagush. Nuk e lejon ligji negociatën. Se s'ka që të negociosh. Ajo që ti paguan shkon direkt tek pensionistët që janë sot në pension dhe meritojnë të marrin pensionin në kohë e ta marrin të plot. Këto janë paka shumë ato që unë doja të ndaja me ju bashkë me kolegët, të lutem të mbaroj. Këto janë ato që doja të ndaja me kolegët, sigurisht që me kënaqësi do meja nëse ka pyetje, ose nëse ka një gjë për të thënë. Jeve qik zotë njësë tu mikrofonin. Besim që ajini jam në zotë i kryeministër, për shëndetit gjithë. Ardhen këtu zotë i kryeministër në takim. O zotë një, së di po flasë, lutëm, po flasë unë. Ashtë. Një minutë. Është pa tjetër shprej e kujdeset që keni ju për pensionistët, ne këte e kuptim shumë mirë. Fakti që u bodhe një zbërthim shumë i mirë nga ana e ministrës dhe vendsministrës dhe juja, këtë regon të më thonë që ju keni vënd disa piketa që ne besoj, unë për shprej opionin ti, po besoj shprej dhe opionin në shumë shokve që kemi këtu prani, ju keni vendisa pikete që në shumë transishme e që në neve në bindin
për hapët që keni hendë drejtim të rritjes pensioneve. Po për para se të ndaloj këtu, zoti kryeministër, unë duhet të komplimentoj juve. Për çfarë? E keni rritë Shqipërinë, e keni quën majt. Shqipërinë, që s'ka qenë asnjëherë. Po, ju falenderit gjithë. Asnjëherë nuk ka qenë Shqipëria në këtë standarde. Asnjëherë nuk ka qenë. Është absolutisht kujdesi, kujdesi, kujdesi i juaj. Kjo ne na rrit, na gëzon. Duhet bindesh ju për këtë. Na gëzon sepse kemi një kryeministër që po na çon në drejtimin e duhur. Për këtë jemi mirënjohës dhe të urojmë të kesh suksese në këtë rrugë që ti ke zgjedhur vetë. E para dyta, duhet shpreh kënaqësinë e gjithë bashkëqytetarëve të mi, sepse keni bërë hapa shumë të rëndësishme zhvillimin ekonomik të Shqipërisë. Nuk ka ndodhur Shqipëria asnjëherë në këtë standard ekonomik. Nuk ka ndodhur asnjëherë. Jo. Kjo tregon kujdesin që keni ju për popullin ton, për popullin tuaj. Për pozitin që keni, u kemi besuar si kryeministër, e keni justifikuar plotësisht. Unë mendoj se ke dhe një vlerë tjetër shumë të madhe. Qëra vlerët e? Vlerët tjetër është që ju, zoti kryeministër, keni ndërmarrë disa reforma shumë interesante, iniciative juaj dhe mbështetja e parlamentit, mbështetja e subjektit politik që ju jeni në krye të saj, po mbi të gjitha unë duhet të vlerësoj reformën drejtësi, e cila po hedh disa hapa shumë të rëndësishëm që unë jam shumë i sigurt, ne jemi shumë sigurt që do të ndikojë edhe për temën që ne po flasim sot së bashku. I nderuar zoti kryeministër, këtë ndëgjes për pensionet, zoti, po të lutem se shi pak respekt. Një minutë të dashur, një minutë të dashur. Po pritër të ideal, pritër të ideal, pritër të mësna pritë. Për të ardhë ke këtu, se s'po durejnë e 2-3 shokës, për të ardhë këtu, ne kemi marë pjesë dhe kemi dhonë mendimet tona në dëgjesët për pensionet qoftë me krye bashkiakën, me deputetet edhe me kryetarën e Partisë Socialiste. Dhe ati kemi dhonë mendimet tona, zoti kryeministrë. Po e që ne interesonë, ora zotnin, dhe gjore të lutëm shumë, që ka që ditë shumë, aje që po themi sot, zoti kryeministrë, ka problemet të mprefte për cilën ju s'ka nevojë të themi se më nevës po themi një gjotëre, po themi një shka që mëse duhet të javem theksin. Informaliteti në fushën ekonomist është disi i pa pranushëm. Është kangren, po themi, e cile ka ndikua dhe këtu kene. E dytë kontroli administratës. Ne themi të bojë registrë në aji privati. Nuk e pon do të me dëshirën e vetë, nuk e pon do të me vullnet. Ka dhe ligje. Qeveria ka ligje që e blokon, e kontrolon. Ate dhe i këput një gjobët, e këput në kuris, nga 200.000 që thati o 300.000, të japën e 500 nga gjepi në ty, dhe nuk shkojnë këta punë kështë, nuk shkojnë, nuk e i ka i koa kësaj punë tani. Kësaj punë i ka i koa. Pra duhet të insistojnë që në këtë drejtim, kontroli i administratës të qikë ma impreft. Tu ka dhe shumë probleme tjera, ka shumë e shumë probleme, që unë basë ndofta, s'ka nevojë se basë në kanë dëshirë flasën e shokët tjera, po ne unë shprej bindin dhe besimin e plot, që reforme që po ndërmerë në ju për pensionet vitin e ashëm, unë them se do eci. Këtu ka një mi probleme, ju i shpjeguat shumë mirë, dhe së është nevojët në dalë dhe unë. Ka shumë, aqë shumë probleme, gropa e kryuar dikur, gropa vazhdon në mbyllet pak me vështërsi, po unë besoj si që kam besuar edhe për pun tjera të mira që keni bëju, edhe kja pun jam i sigur që dhe bëtë shumë i mirë. Unë falenderoj shumë që keni ardhur, falenderoj, respektem. Qofse do më lejosh, zoti kryeministër, qofse do më lejosh, Të falenderoj shumë. Për kam vetëm i fjallë dhe shëtëm. Lutëm, se ka dhe tjerë që du në të flasin. Jo, kështë. Po i falenderit. Të falenderoj shumë. Do të lutë shumë. Okej. Do të lutë shumë. Ullu, lere, të lutëm. Të lutëm shumë, o zotni. Të lutëm shumë. O, për qa është kjo të ashtë, se se kuptoj? Të lutëm shumë,
ti mund të duash të ngresh çfarë të duash, do ulesh aty se kjo punë bëhet në radhë dhe nuk mund të ndërpresësh të tjerat. Më vjen shumë keq. Do të respektoj patjetër, po do jo, nuk jam i detyruar të respektoj askënd që ju prish të tjerëve radhën e fjalës, lutem. Të lutem shumë, ulu. Jo, me radhë. Patjetër, po me radhë. Pa radhë s'ka, ulu. Ash. Të falenderoj shumë. Pa radhë nuk ka dhe me ndërprerje. Katër herë, ka dhe tjerë që po ngrejnë dorën aty mbrapa, katër herë ndërpreve zotnin dhe kjo nuk shkon, vjen shumë keq. Me zor, me mu, nuk fiton dot asnjëri. Ashtu. Të falenderoj shumë. Tani, du të them disa gjëra, të falenderoj. Respekte. Të falenderoj shumë pa radhë dhe me zor nuk ka. Të falenderoj. Edhe aq më keq nëse që kemi fis bash. Të falenderoj shumë. Respekte. Takohemi mbrapa. Mos më nëprit më mbledhjen tani të lutem. Jemi në takim. Të përshëndes. Tani, gjithë mirat. Tani, që them dy fjalë lidhur me çfarë tha zotnia. Të lutem me radhë. E para, çështja e kontrolleve nuk është kaq e thjeshtë sa mund thuhet me fjalë për një mijë një arsye, por pavarësisht ecurisë pozitive të reformës në drejtësi, që unë jam shumë dakord, e vërteta është që çfarë sot shqiptarët shohin edhe përshëndesin si rezultatet e reformës në drejtësi lidhen me punën e prokurorisë speciale. Ndërsa në prokurorit e jurisdiksionit të përgjithshëm, duke filluar nga prokuroria e Tiranës, ne kemi probleme të mëdha që flasin akoma për sa shumë nevojë ka që kjo reform të shtrihet në praktikën e përditshme edhe tyre prokurorive. Pse e them këtë? Keni dëgjuar ju deri më sot që ndonjë sipërmarrës të merret i pandehur për evazion? Nuk keni dëgjuar. Për, do me thënë, për shmangje taksash me miliona. Keni dëgjuar në njerë? S'keni dëgjuar. Mendoni ju që nuk ka? Pa tjetër që ka. Po mendoni që administrata nuk i ka identifikuar disa prej tyre? I ka identifikuar. Mendoni që nuk ja ka referuar prokuroris? Ja ka referuar. Në prokurorinë e Tiranës, prej vitesh, janë mbuluar me trupat e prokurorëve dosje ulëritëse të evazionit fiskal. Evazor që më vjen keq ta them, po që e kanë prokurorinë xhep. Se unë nuk gjej asnjë shpjegim tjetër. Pra, është i gjithë zinxhiri që duhet mbyllur, sepse ju thatë që ligji e ruan rendin ekonomik, financiar, jo vetëm rendin kushtetus, jam shumë dakord. Po në qovë se ligji nuk vepron për këtë kategori, si për gjithë tjerët, atëre ne kemi problemet mafë. Sepse halka e fundit e zinxhiri na mungon. Dhe prandaj, është jo e letë. Me gjitha të, ne do vazhdojmë të bëjmë punën tonë dhe kemi një plan që na e mundëson një zhvillim tjetër që kemi bërë që është digitalizimi i transakcioneve. Pra, sot ne kemi praktikisht të gjitha bizneset i kemi në sistem të digitalizuar të transakcioneve. Edhe aty kanë fillu të bëjnë hile, por tani kemi një tjetër mekanizëm që po e vëmë në funksion me inteligjencë artificiale që do t'i dhe pa mundur që të nashmangen
nga detyrimet. Dhe nga ana tjetër, ne nuk do pranojmë më, unë kam thënë publikisht, nuk do pranojmë më që operator turistik, hotelet të Durrës, të na bëjnë ne deklarime pagash që ne dim shumë mirë që janë komplet nën pagat reale që paguajnë. Sot, problemi kryesor i industrisë turizmit nuk është më sa paguën, është ku ta gjej punonjësin. Ata problemi kryesor kanë që s'kanë mjaftueshëm krahat kualifikuar punës, sepse ju është rritur shumë puna, janë rritur shumë kërkesat dhe ju duen më shumë punonjës. Dhe nuk ekziston sot një pastruse në një hotel merë një pag shumë herë më të lartë se paga minimale, pastruse. Mos diskutojmë pjesën tjetër të kamarierve, të kamarier me 800, me 900, me 1000, me 1100, me 1200 euro, që deklarohen sikur marrin pagë minimale pikërisht për të mos pagu taksat, për mos pagu taks mi pagën dhe për të pagu një minimum sigurime shoqërore. Po nga dalin këto, s'kemi për t'i pranuar më këto. Nuk do t'i pranojmë, do t'ja u kthejmë dhe u kemi thënë që në deklarimin e ri të pagave duhet të jeni sa më të vërtet dhe mundësisht plotësisht vërtet me shtetin, sepse do t'ja u kthejmë. Dhe në rast se do t'ja u kthejmë për rishikim dhe nuk do t'i reflektoni, do të përfundoni në ndjekje penale. Nuk kemi rrugë tjetër. Tani të bësh këtë për çfarë? Sepse kanë miliona dhe prap nuk e kuptojnë dhe s'du nda kuptojnë që atë që ti ja detyron si fillim pensionistëve ti nuk mund t'ja marrësh, ti është, kjo është një gjunaf i madh përveç tjerëve. A thua se çfarë po jep? Në industrinë e ndërtimit, si mund të pranojmë në industrinë e ndërtimit që na pas ka paga minimale? Nuk ka, nuk ekzistojnë. Për të marrë, edhe industrinë e ndërtimit sot, problemi kryesor ka forcën e punës, nuk ka më sa paguim. Kanë paga që janë absolutisht konkuruese me gjithë rajonin, në turizëm janë si në Greqi. Paga, si në Greqi, sot. Në pjesë caktuara të industrisë janë si në Itali. Si mundet tash ne të pranojmë që të vazhdojnë të deklarojnë sikur kanë qenë dikur? Pse? Se duan të shmangin atyre taksave dhe mbi të gjitha duke filluar nga siguria shoqërore. Kjo është e papranueshme. Është e papranueshme. Dhe për këtë arsye ne do ta shtrëngojmë shumë këtë litar, sepse është e pamundur që t'ju dalim juve për Zot deri në fund nëse kjo nuk bëhet në front. Nuk është vetëm qeveria këtu, është edhe biznesi që duhet jetë front i përbashkët, social, se në fund të ditës, qarë të bëjmë pensionistët me ato të ardhura, qarë bëjmë konsumojnë, prap ja kthejnë ekonomistë, prap të shkojnë nga dyqani të blenë, prap të shkojnë aty të pinë kafe, prap të shkojnë aty të konsumojnë, është drejt për drejt konsum, dhe kjo prap e stimulon ekonominë, prap i rikthehet ekonomisë. Kjo është ajo që kisha si reagim ndaj fjalës tuaj. Po të lutem jeve pak, jam falë, se kanë ngritur ai përpara dorën, pastaj. Jo, djathas, majtas. Majtas, djathas. Se ne jemi përtejt majtas dhe djathas, e dini ju, po nuk majmë anë, se i dumë të gjithë. Se sidomos këta djathas që kanë ngel dhe pa shpi të ashi, duhet me i respektu. Ti mirë presim në shpinë tonë. Po... Shëndetje Zoti, Kryeministër dhe drejtuesët. Duket qartë fare, e ke spjeguar punë e pensionit, se pensionet janë si punë e rrogave, që kërkojnë të rritje, janë të kejë kontributi. Por, e spjeguajnë ndrysh ata që kanë bërë 97-ën dhe kanë filluar... Të lutëm, mos na të lutëm, se është dhe kohë e bukur me djelë tani, ata që na duhet në ata tani? Po pse atyre qaj duhet me ne? Lehet. Po këto përfitojnë ata Zoti Kryeministri se jemi të but. Shiko, të lutem, se kemi ardhë për pensionet tu. Ke ardhë pensionet, po një person që ishen... Butësia dhe durimi janë virtyt, nuk janë doksi. Në falë Zoti Kryeministri. Të lutem, do flasim për pensionet? Po. Lejtë është, ata të 97, ata lejtë. Një person që ishen... Më keq
se janë, s'kanë ku shkojnë. Mos di s'kanë ku shkojnë. Se jau, lerën. Okej. Okay. Vetëm një fjalë janë, zoti. Janë në gropën që i kanë bërë vetes. Vetëm një fjalë zoti. Nuk e kemi bërë ne. Po. Lerja atje tani, mos na fjalë. Ku e bukur këtu. Një person që ishte në Amerikë në sallë atje që ka bërë Dukulen, më nëmë ishte në autostrad, dikte goma. Po shumë mirë më dhe akord. Jo, tani, a mund të flasim për pensionet? Po dhe për këto, se këto e pengesat e pensionet. Jo, për këto nuk ka marë, të lutem. Të lutem. Nasa do pengeset e pensionet. Të lutem. Prap. Do flasim për pensionet? Nuk zoti, i du. Për këto, shiko, këto i keni në ndarkën televizor, keni loj dhe loj gjagaj durësh, ja urakonisë, në unë nuk i shof fare, unë si kam fare këto programe në televizor, unë po hava televizor, o film, o sport, se me këta smerë. Edhe ne kemi pultin dorë, kemi pultin dorë. Po, e keni pultin për një gjoni. Jo. Tashi, do flasim për pensionet. Po, për pensionet. Prandaj, skema pensionet që ke filluar me rritjen në fund dhe me bonusin, është rregull si shtoni ju. I e për para për 2030, prandaj mos e ullë zotën kryeministër kokën. Oke, okay, ti... Në rregull, a më dhja pak të të njështu se ka që fillim që ka rëku fjallin. Njëve pak mikrofonin. Të lutem, e ka kërku, tash se nuk mund të flasin gjithë, ne do flasim disa se do. Përshëndetje. Do flasim bashkë rrugës. Po patjetër. Një repara punë që të çof në afër se kam qenë ofsë një student në jamantar i Partisë Socialiste. S'ka rëndsi tani më thuj. Dhe për herë të parë vje të takoj përballë. Po shiqë. Un kam 6000 dhe kam një kemp me 20000 lekë të vjetra. Po. Se më kërkuan di vitet e fundit. Nuk më kërkuan të gjithë. Të tjerat janë humur, janë munduar dhe në Elbenia dhe nuk i kanë gjithë dhe më kanë dalë 20000 lekë të vjetër dhe 30000 lekë të bashkisë. Kam 6 fëmijë dhe një motër invalide. Jam me qira dhe më prish shpia, bën rruga, mirë që a bën rruga, dhe prish shpia se të bëhet rruga, dhe kalë rruga, dhe mi vetë shpia, që si që kemë thamë. Një pun jam shumë në kushte ekstreme ekonomike. Dhe ki pensioni 10000 lekë i vjetër, së shpension ai tani, vjen kej tani. A i së shpension? A jo? Se po të diskutëm, a i së shpension? Qa pension? Sa i së shpension? A i është tjetë gjithë? E dhe sikur të më kështë dhanë 97, 90, bashkia të më kështë dhanë 115.000 lek, a i do i që ta mamë. Unë divit dhe punit në ngërkuar dhe ndanë 20.000 lek pension. Dakor, pra ta shikojmë rastin konkret tani. Këtu që ka i problem për të pa konkretisht, dhe shojnë konkretisht. Ja, është dhe drejtori së shëstu. Dhe shojnë nësa, jo sështë pension. Jo, kanë dhe një respekt. Të falenderojmë shumë, dhe shohim konkretisht. Edhe për kryetarin e bashkisë, gërkuan tre rrugë dhe në rekord, egzakt ka ardhe në ka bërë rrugët në knet, në ndryqim dhe me gjitha. Ashtë një ndër më të mirat që ka patur Durësi. Përshëndetje. Këtë mirat është më e mira se Durësi këtë ka pas për herë të parë gru. Jo. Këtë përgjishmet, po, jam dakord me ty, ka pas dhe në i më të mirë, po... Të sot për sot është më e mira. Që ka, është grua më e mira. Jemi dakord. Okay. Jepja pak ata e zotë njës atje që thotë kam bërë 50 km. Nga i ke bërë këto 50 km? Po nga ke arme, biciklet 50 km, po ku? Për i floke, për i floke. 50 km është floke? Për i floke. Për shëndetje e këzumë për takimin si keni bon. Unë jam pensionist minatër. Për. Ka një dy javë si kam një gjuhë ministrin, zotin minister, zëvendës ministrin, edhe ju, si krej minister. Vërtet janë problem. Po në pratë punë nuk i na zgjidhi ju me zgjidh problemet e pasjellshme. Po, patjetër. Problemet e pasjellshme se këto si zgjidhim, i zgjidhim vetëm. Po. Ato ushtrimet e thjeshta. Saktë, po. Problemi me zgjidhje të pasjellshme se vini figura. E qartë, është qartë. Kurse këto servilizmat i lënë këtë kutia votimit kam kush jam unë. Pa të na zgjidhë sigurisht. Aty s'të shoh dot këtë kutia votimit. Unë shoh. Më shohin ta shoh këtu unë. Tu. Allëni, për sa i përket statusit minatorit, si thonë, morrin nuk ekziston. Edhe ministri, edhe zënës ministri, për ditë i kam në televizor, këta thonë anë kohën se janë vështirë, vështirë nëmër, po për këtë punë jeni atë, me patë të vështësit. Po sirët morë, kam një oficer se e kam vlavëm, jam vetë i ka dhejtë vla. Tani... Tre vetë këna punu minire, a i ka punu oficer, merë ma shumë pensioni, a i vetëm se na terminator. Të lutëm. A kuptoni, more. E kuptojmë, more, e kuptojmë. Apo ka qenë kërë minister Mojko dhe ka pas babën oficer dhe kërë i ka dhënë statusin. Po bani edhe ti një herë, baba ju në ja patë stafës. Mos u merë me thasheteme. Jo, jo, smerë me thasheteme unë. Po në, mos, ti tha e kini statusin, nuk e kena. Edhe i pyjtë tjetër, informalitetin, e kini kryu vetë parlamenti shqiptar. E ka kryu e. Ja këtë, unë jam, kam delë në 2018 në pension.
marri pension, nese, shumë këtull. Kërkoj punë, kam gjithë punë me bollek. A, budalejët e si thënë, s'ka punë. Për ditë kemë për letat, kërkojmë punë të orë, sa të dushë. Thot, shkoj këtë institutit si më të qësirë, thot, jo, pa bon 65 vjesë, ti nuk banë. Po pëse s'bon këmë pa bon 65 vjesë? Edhe merë sigurimin instituti, merë lekë, mu shetër ka shtetit, se ka shumë, si unë, mu s'plonë me punu, ku të bom 60, ku të desë, më shku me punu. Ja, nuk ka fajkje, ka venës parlamenti. Jam i parakoshëm, unë jam 63 vjeç. O, vlajim, të lutem. Ka 8 vjetë si kërkoj punë. Të lutem, e digjova, në regullë. Po në rëshu, pra, të punujim. Në regullë. Një vendim i thjesht, në rëshu me vendim. Të lutem. Kash. Të digjova. Edhe një përsim që si nuk në nëpë një po bon 65 vjeç, në adëna se një përsim që një minjeres, dë viteve të punës. Pse së në nëpë një? Të lutem. Dokort, unë marova kash. Ti ke dalë para kohën pension. Po, kam dalë. A, pra? Si. Po me punu, pëse së në lejnë me punu? Ta shti. Se mushet dhe orga. Po, më po, nuk janë kajt, nuk, dakord jam me ty, po nuk janë kajt thjeshta këto. Me lënë me punu njërzimin? Të lutem, atë keqen vlajt është, mund të ta shpjegoj të gjithë? Mos i vënë faj pra institutit, s'ka faj se këta me ordni të ujë. Mos i si vënë faj institutit në... Me ordni të parlamentit, ka s'kisha unë. Ne si vënë faj institutit, po... Një burat mirë, me lëni për pensionistët, për të atë vezlit. Dakord, ta shti e para punës dhjerë, statusin e minatorit, ne e kemi miratu. Kako? A do të dëgjova, pra të dëgjova, statusin e minatorit, ne e kemi miratu. Dhe nuk është e rastit që minatorët dalin pension 10 vjetë për para të tjerve. Është në status. Po. Dhe si që është në status dalja në pension për tjerve, janë në status edhe gjitha përfitimet e tjera, njësoj si kategorit e tjera. Se ta shpjegova, edhe për para, që ne kemi faktikisht vetëm me statusit e veçanta, me kompensimet, me trajtimin e veçant për pensionistët, për drita dhe tjere tjere, 207 milion euro paguim. Tani, këto 207 milion euro përfshien edhe minatorët aty brënda me pjesën e tyre. Që t'jemi shumë të qartë bashkë. Tani edhe jërë tjetër, ke dalë për para kohë, a kupton? Dhe këtë jam për pjek të shpjegoj gjatë gjithë kohës, pra nuk është kjo ka që thjeshtë, ndërkohë që, po pra po, pa tjetër, statusi është i miratum, është e kotë tani që vazhdojnë kjo histori nga një grup njerëzish, dumë statusë, statusi është i miratum, a do një lojë statusi tjetër, jeni në drejtën tuj, po nuk ka më nga këto gjëra. Nuk do ketë më përjashtimet kësaj natyre, këto përjashtimet kanë mbaru. Tani ne do fokusohemi këtë gjithë pensionistët për të bërë gjën e durë, sepse një përjashtim tu, një përjashtim atje, një përjashtim atje, një përjashtim atje, dhe krijohen pastaj disbalanca, dhe ndërko janë, po ta përsëris, 207 milion euro në vit. E di që janë 207 milion euro në vit për Republikën e Shqipërisë? Dhe në total janë 700 milion. Me gjithë deficitet dhe skemës e tjere tjere. Kështu, prandaj ne e bëjmë këtë diskutim. Nuk e bëjmë këtë diskutim, as t'ju themi që shiko se këtë problemi është i vështirë dhe nuk e zgjidhim dot. Se bëjmë këtë diskutim, as t'ju themi që shiko mos prisni gjë. E bëjmë këtë diskutim që gjithë t'jenë të vetëdijshëm. T'jeni të gjithë ju të vetëdijshëm se për çfarë flasim, se dalin lloj-lloj xhagajdurë që do ta bëjmë pensionin 1000 euro, do ta bëjmë 2000 euro. Ata që bën ato firmat piramidale, po janë dhe ca me ftyra të reja që janë njësoj si ata, po e kanë ftyrën e re. Ashtë. E para. E dyta, e bëjmë këtë diskutime dhe ta dëgjojnë ata që duhet kontribuojnë më shumë që janë kompanit, që janë bizneset. Që ta dëgjojnë dhe ata. Pra ndaj ne jemi këtu bashkë dhe ne jemi bashkë këtu në këtë përpje. Përsa i përket asaj që the, ne kemi bërë një hapë. Kemi bërë një hapë që pensionistët e vetë punësuar të mos paguajnë sigurimet shoqërore. E kemi bërë këtë. Ej, zoti i madh, po do mblesh më të flasë më tash, mos e bë kjo shohabi e madhe më. Sepse janë pensionist. Dhe për këtë arsye, ata që vetë punësohen, ja u kemi hequr pra që t'ju lëm lek më shumë në xhep, ju kemi thënë që dhe këto mund i mbani, mos pagu. Po çfarë të them mund tash? Unë po të flas për pensionistët, pse nuk më dëgjon më zotëni?
Po që e ke gjitha adrenalin, po hajde, po do të marrë në pun, hajde me mu, do të marrë në pun. Do të marrë në sot në pun, ma hajde, ma hajde. Do të marrë në pun, qkete, do të azjidin bashkë. Tani, po të thebë dhe njerë tje, po të mblësht të flasë më burë, po si është kjo punë? Po pse më nuk lëtë të flasë dhe në fundë, më të të... Po të flasë për pensionistët e vetë punësuar. A e dijon? Të vetë punësuar. Pra... E, po i vetë punësuar, i punësohet vetë, pra. E, po, ja... I vetë punësuar, i pensohet, punësohet, quhet njeriu që punësohet vetë, hapë dyqan. A i digjon, jo më nuk shetë fara, shetë dhe qëmqakis, po, shetë dhe birë, shetë dhe mollë, shetë dhe roba, po të flasë për të vetë punësuarit. Ndërkë, mirë, dhe kortë. Ka edhe një tjetër të fundit për të marrë, sepse kemi një mbledhje qeverie më pas, duhet të shkojmë shpejt. Jepe pak zotë njësa të në fund. Habi e madhe më, për si ka mundësi më përgjesh. Po tani në qofë se ti vetën fletë dhe nuk digjon, ke përndali pa qartë prapë, pra ne ty duke që rëmbë 50 km nga flaka, se ti zduron do. Vjen nga flaka me bicikletë dhe thumë bërë 50 km. Se nga që zurën do, s'ke durim, urdo. Përshëndetje, zoti kryeministër, ne emër të ushtarakëve Dega Durrës në rezervë, ju përcjellim përshëndetje sinqerta për emrin e madh që i keni dhënë Shqipërisë në arenën ndërkombëtare. Të lutem, flasim për pensionet, atë keqen. E para, ishte si hyrje, zoti kryeministër. Tani, për pensionet, unë përfaqësoj shoqatën e ushtarakëve të Durrës dhe përfaqësoj të gjithë interesat e këtyre ushtarakëve. Çfarë ka ndodhur zoti kryeminist? Unë sot jam 64 vjeç, duhet kisha 17 vjet që duhet kishe dalë në pension, kur bëhet fjala unë, si unë ka mbi 10.000 ushtarak në gjithë Shqipëri. Ne në fakt mbas ligjit për shtatë ushtarakut duhet bëjmë 15 vite punë. Unë kam 14, shoku im ka 14.5. Ai që ka 15 e përfitoi këtë pension. Me këtë rast, me këtë takim ku mora vesh si kryeminist i gjithë shqiptarëve, erdha të ti përcjell këto shqetësime, ta shikoni, të ktheni kokën nga shtresa, sepse janë ushtarakët që kanë mbaruar në vitin 82 dhe në vitin 95 shteti im i dashur, partia, shteti asaj kohe më tha hap kravën, tha, në kulmin e karrierës time ushtarake. Pra unë do të kisha i trajtuar 15 vjet, unë dhe 10.000 të tjerë, por ne shteti na ka harruar. Për këtë zoti kryeministër, bëni mirë të ktheni kokën dhe të hyni në histori për ushtarakët e ushtrisë shqiptare, sepse një kryeministri i shkoi në tavolinë kjo punë dhe ai s'ia pa hajrin e herë ushtarakëve. Faleminderit. Tani, unë i kuptoj të gjitha këto, por nëse nuk vendosen disa regula, ne ngelemi prap në grop. Vendosja e regula fatkeqësisht erdi kohë të bëhet me shumë vonesë. Nëse këto reforma që ne kemi bërë, do ishim bërë jo në 91-shin, në 92-shin, në 93-shin, kur s'kishtin haberin se për qa bëj fjallë, po të paktën do ishim bërë në fillim viteve 2000, sot Shqipëria do ishte komplet në një pozicion tjetër. Nuk do rinim diskutoni fare nga do gjëra, do kishim një rritje shumë më të madhe dhe një zhvillim shumë më të madhe. Pra, janë regula që duhet vijen në i ditë saktuar. Tani, 15 vite është minimumi, nuk mundet do të thush që pse është 15 vite, të bëhet më pak, sepse regulat nuk vijen thjesht për një segment. Regulat vijen për gjithë. Dhe si bëhet kjo? Dhe duke pas parasysh që sot trajtimi ushtarakve është komplet një gjëtjetë. Sot pagat e ushtarakve janë një komplet një gjëtjetë. Ne po i qojmë dhe mesatarës NATO-s, të ushtrive të NATO-s. Por duhet kemi këtë mirë kuptim, sepse e thashtë në përpara, mos arrojmë asjerë, taksat janë të fëmive, taksat nuk janë tonat.
me taksat ne investojmë për të ardhmen. Dhe nëse ne i marrim nga taksat, dhe patjetër që një pjesë e marrim nga taksat, s'kemi si e nxjerrim, por nëse ne ekzagjerojmë në marrjen nga taksat, ne lëm brezin tjetër pa shumë gjëra tjera, sepse në ndërkohë çdo gjysh e çdo gjyshe, gjë e parë që thot, nuk thot mrit pensionin, thot fëmia keti kopësht si duhet, fëmia nipi mbeset, keti shkollë si duhet, keti një kënd lërash, keti kështu të njështu. Pra gjitha këto duhet t'i shofim gjitha bashkë. Nuk mundet do të bëjmë luftë civile mes fëmive edhe të moshuarve. Se kush ja merë njëri tjetrit. Dhe për këta arsye, duhet gjejmë rrugët si të bëjmë më të mirën për moshën e tretë, nuk diskutohet, pa dëmtuar të nesërme, dhe kjo e mundësisë për punë, edhe pas darjes në pension, është diçka që ne po e bëjmë, e kemi pjesë të këtij plani. Pra, mundësia e plotësimit të viteve, sepse në qofë se zotnia do futet në punë, që nuk një gjona e, vetëm flet, po si arosha atë tjetër aty, po e di. Pra, në qofë se do futet në punë, do ketë mundësi të kontriboj dhe kështu do të plotësoj vitet dhe për vete. Do t'i rritet vitet e kontributeve dhe kështu do pretendoj të marrë pension më të mirë kur mos ketë më fuqi, po ati s'kam për t'i marrë fuqi dhe ishin vjeç. Ja, s'marrën ty. Ti do ndrosh tre bicikleta tjera derisat... Po, kryeministra do ndrosh më shumë, unë po them për bicikleta. Se bicikletat rezistojnë më shumë se kryeministrat. Mirë, ju falenderoj shumë, edhe kam shumë besim që do t'ju gëzojmë në fund vitit. Një gëzim në fund vitit duhet pa tjetër. Pastaj, do t'vazhdojmë punën për më shumë e më mirë në vitet që vinë.